Kreu i Selis Roze Edi Rama prezentoi kandidatin e dytë e ekipit garues socialist në zgjedhjet e 23 qershorit, një njeri biznesi, Parit Sara prej Vitesh sipërmarrës në Itali, do tjetë kandidati Parti Socialiste në Kavaj, qytetin e ti të lindjes. Edi Rama e çmoi Carën si një histori suksesi, për të cilën, si shtë ai, ka nevojë vetëm opozita. Pariti do tjetë pjesë e ekipit fitus Tiranës, në parlamentin që do të dalë nga zgjedhjet e 23 qershorit. Pariti është një nga ata djem dhe vajza në qytetin e Kavajës që u dhanë me mishe me shpirt për vite me radhë, pas idealit një demokracie që në Kavaj u kthye në karikaturën më zhgënjyse të viteve të tranzicionit. Madje fyese për shpirtin demokrat të Kavajasve. Unë e kam njohur Paritin si një sipërmarrës suksesshëm në emigracion, në Itali në fqinje. Bashkë me vlezrit e nisën nga zeroja për të arritur sot në një kompani me 120 punonjës. 90% e punësuarve në kompaninë e vlezërve Cara janë emigrantë nga rrethi i Kavajës. Parit Cara, e cili mbështeti në zgjedhjet e 2011-s, kandidaturën e Elvis Roshit si kryetari i bashkisë Kavaj, tha se qyteti i tij tashmë nuk është bastioni asnjë partie, por i vet Kavajësve. Ai garantoi angazhimin e tij për një Shqipëri ndryshe, me më shumë vende pune, me shërbim më të mirë shëndetësor dhe me arsim cilësor. Ndryshimi në Kavaj filloi në vitin 2011. Dhe sot, pas 22 vjet harres, Kavaja nuk është më bastion i asnjë partie politike. Fal një programit të Partisë Socialiste dhe fal një ekipi të mirëfillt me Edi Ramën, besoj se ne do të bëjmë të mundur më shumë vende pune, një shërbim shëndetësor të nevojshëm, dhe jo shërbim xhepash, dhe një arsim cilësor që mund të bëjë të mundur punësimin e të rive dhe të rejeve tona. Parit Cara do të jetë kandidat në rrethin e Kavajës, në qarkun Tiranë, nga i cili dalin 32 deputet.